Një dit pas mbledhje së këshillit të sigurimit të okobës që e drejtoj Shqipëria, ambasadori Ukrajinës në vëndin ton, Volodimir Shkurov, thot se Shqipëria e ka marrë vlerësim të lartë nga vendi ti. Kërësimi nga Shqipëria këshillit të sigurisë të okobës ka marrë vlerësimin më i lartë nga Ukrajina, nga popullë Ukrajinas, dhe është vërtet di shumë e diskutuar sot në Ukrajin. Përvejtësu e si kjevit në vendin ton, thot se mizorit ruse në shtetin e tia në të mëdha dhe të meruese gjatë 576 ditve të luftës. Ne kemi aktualisht 500 fëmi të vrarë. Ne kemi 12.000 persona të plagosur. Nga këto, janë mira persona të plagosur që janë fëmi. Janë shkatruar plotësi shkolla, spitale, kopshte, dhe po e përsëri është diçka që përmblidhet vetëm me diçka, të merë. Ne njojmë sot qytete dhe fshatra që janë shkatruar plotësisht, kam betur vetëm emri i tyre. Ata nuk egzistojnë më, janë shkatruar të plotat. Këtu nuk po flasim më për jetët e njerëzve që nuk egzistojnë. Ka dhe klinika të shëndetit mendor që nuk egzistojnë më, janë shkatruar. Edhe pse ka të vështirë të abranoj, ambasadori Ukrajinës thot se lufta bërtha more në nga Rusia nuk është përjashtuar po ju tregoj një loj analogjie e cila ka ndodhur në djetor të vidit 2020, kur asokohe flite për mundësin e një sulmit të Ukrajinës nga Rusia. Nuk e ka menduar, pra, ishte e pa papërceptueshme, por në fakt, realiteti ka treguar që lufta ka njësur. Do shta personalisht nuk mendoj të njësjes se një lufte bërthamore nga ana e Rusis, por them që kjo nuk do të ndodhë, përse rri nuk mundëm. Samo të muja vazhaju që vë sveti majujt buti Unë mendoj se të gjithë liderat duhet të jenë të angazhuar për të mos u bërë realitet një gjë e tjilë, por sigurisht një rëzik e tjilë e gziston. Ambasadori Volodimir Shkurov thot se shpreson të gangazhimi mëj madhi liderve botëror për të dhe fund luftës në mënyrë që populli ti të jetoj në pache. Faleminderit shumë.